Good evening and welcome to the program. Tonight on Agon channel, meet the man who helped improve your lives. From the Tirana airport to the big tech shopping center and in many other places around this country. And take this, even the passport or the ID you're holding in your pockets right now, well, they look much cooler thanks to people like Michael Granoff. Welcome, Michael. He is the head of the Albanian American Enterprise Fund. What this is all about? Take a look. Mund të quhet të përmbushur profecia e Fanolit, politikanit dhe shkrimtarit shqiptar kur kurajonte me fjalët: "Mbahu në në mos ki frikë se I ke djemt në Amerikë." Nga toka e premtuar në vitin 1995 me një grant nga qeveria amerikane, lindi historia e Fondit Shqiptaro-Amerikan të Ndërmarrjeve, I cili u përdor si kapital fillestar për të gjeneruar duke u investuar në 40 kompani me një vlerë prej $111 milion në 77 investime, të cilat hapën mbi 5.000 vende pune dhe shtuan $2 miliard në prodhimin e brendshëm kombëtar. Ky partneritet nuk flet vetëm me gjuhën e biznesit, por para së gjithash me atë të progresit. Michael Granoff, welcome to the program. So first of all, tell us about this fund. What is it all about? Where's the money coming from? How do you pick the projects? Kur Shtetet e Bashkuara vendosën të vinin në Europë, menduam që të ofronin një formë të rendime të jashtme, të promovonin zhvillimin e sektorit privat dhe ranë dakord që të krijonin një varg fondesh serioze për ndërmarrjet në secilin prej vendeve ish komuniste. Dhe I fundit që krijuan ishte Fondi për Shqipërinë. Dhe në vitin 1995, presidenti Clinton më kërkoi nëse do të doja të shërbeja në krye të bordit të këtij fondi të ri, I cili ishte krijuar për të promovuar zhvillimin ekonomik, në mënyrë të veçantë zhvillimin e sektorit privat në Shqipëri, I cili atëherë ishte shteti më I varfër në Europë. And today you have achieved greatly. I mean, the fund went from what 30 million to 200 million. I mean, it's been growing systematically. How do you improve the lives of ordinary Albanians? Fillimisht vendosëm qëllime, vëzhguam investimet e mundshme që mund të bëheshin, të ishin të suksesshme dhe në të njëjtën kohë transformuese, që do të kishin ndikim tek shumë njerëz. Dhe jo vetëm të ndikonim tek masa sa më të mëdha njerëzish, por gjithashtu të trajnonim brezin e ardhshëm të liderëve. Pra, të ishim të gjithanshëm në këtë proces. Nëse jeni një sy projekteve që kemi realizuar gjatë viteve, ato janë nështruar këtij lloji testimi. Nëse shikojmë fotografitë e aeroportit, përshtypja e parë që keni për Shqipërinë është ajo që shikoni kur mbërrini në aeroport. Nëse shohim fotografitë e aeroportit të vjetër në vitin 1995, mund të krijoni përshtypjen se si ka qenë Shqipëria në komunizëm. Nëse mbërrini në aeroport sot, mbyllni sytë dhe unë do t'ju pyesja se në çfarë vendi ndodheni, ju mund të thoni se jeni në cilin do qytet modern në Europë. Ky është një shembull shumë I mirë I asaj që ne po përpiqemi të realizojmë këtu në Shqipëri. Later on in the program, we're going to be looking at specific programs and specific projects that you've been working on. But first of all, I would like to sort of ask you generic questions about, first of all, the last 18 years. You said you came here first in 1995. The country has changed enormously over the last 18 years. So your experience about that? Well, it's an interesting opportunity to see the development of a country. Është një mundësi interesante të shikosh zhvillimin e një vendi në kohë reale. Shumica e vendeve duan një kohë të gjatë për të zhvilluar. E mbaj mend kur erdha në fillim dhe hodha syt nga dritarja e hotelit për të parë sheshin Skënderbej. Aty nuk kishte asnjë makinë. Ndërsa sot ka bllokime trafiku për shkak të numrit të madh të makinave. Kisha frikë se mos nuk arrija në kohë as këtu në emision për shkak të trafikut. Progresi I vendit është me të vërtetë I jashtëzakonshëm dhe kjo mendoj se është shumë e rëndësishme. Ashtu si në çdo vend, njerëzit fokusohen në probleme, çështje të rëndësishme dhe sigurisht që ky vend ka kaluar sfida. Por nga ana tjetër, kur shikojmë progresin që ka bërë që nga koha kur fillova të vi këtu, është me të vërtetë e jashtëzakonshme dhe kjo ka ndikuar tek çdo qytetar. Dhe kjo është diçka për t'u festuar. During that time, and that's really something to celebrate in a way. I'm sure you faced enormous challenges here over the last 18 years, and then we'll talk about the challenges you're going to face in the next 18 years and over and more. What would you say the biggest challenge has been here in terms of doing what you're trying to do? Well, if you think about it, when we arrived here, Albania was the poorest country in Europe. Kur ne mbërritëm këtu, Shqipëria ishte vendi më I varfër në Europë. Shqipëria ishte vendi që ndoshta kishte kaluar komunizmin më të rëndë dhe ishte një situatë kritike.
mungonte gjithçka. It was missing everything. Njerëzit nuk ishin pasur lidhje me pjesën tjetër të botës. Infrastruktura mungonte, supermarketet mungonin. Ndoshta është më lehtë të them se çfarë kishte se sa çfarë nuk kishte. E nisëm nga një mjedis ku duhet të fillonim të ndërtonim çdo gjë nga e para. Duhet të trajnonim njerëzit. Kishte edhe njerëz që dinin të bënin investime. Kind of build it from the ground up. We had to train the people to do that. There weren't Por përsëri na duhej të trajnonim, të fillonim një proces, të kërkonim. Kjo ishte një sfidë, por edhe një mundësi e shkëlqyer. E nisëm si një ndërtesë që duhej bërë nga fillimi për të ngritur më lart dhe u përpoqim që të shihnim gjërat në këtë mënyrë. Dhe sigurisht nuk ishte diçka e lehtë. the way we wanted to do it, and we tried to look at it that way. But you're right, it certainly was not an easy thing to do. You said it's U.S. government money coming to Albania to work on private projects, basically. How much then the government here and the public sector try to interfere or to direct you towards one project or the other? I mean, when we talk about the numbers, we just talked about it, it's sort of an appealing business to anyone, inside and outside of the government. In a country like this, where politics is virtually everywhere, but not just here in Albania, but everywhere, I would say, in the region, in the world, but here specifically because the country is so small and everything tends to be concentrated on Tirana, then when you have this kind of money coming, again, government money coming into basically working on private projects, I must assume that you've faced some challenges there too. Well, we did, and one of the things. Po, kemi patur. Një nga gjërat e para që na u desh të bënim dhe na ndihmoi ishte që në fillim të ishim të qartë për gjërat që do të bënim dhe nuk do të bënim. Pra, ne krijuam themelet e duhura. Në këtë mënyrë njerëzit e kuptuan se si do të realizojmë ne gjërat dhe çfarë janë ato që nuk do të bëjmë. Part of it is that. And did they understand that? I mean, judging from the success, yes. You But know, I mean, I'm sure at the beginning you faced some. And they had to understand, and obviously. U desh që ta kuptonin patjetër. Dhe fakti që patëm suksese e bëri më të lehtë. Ata e panë që ky model funksionon. Ndaj duhet të dëgjonim. Pjesa e dytë është se nëse mendoni atë që duhet të bënim ne në një vend si Shqipëria në një mënyrë apo në një tjetër, do të kishte ndeshje me qeverinë. Rregulloret, çdo gjë që ju shkon në mendje. Ka qenë shumë e rëndësishme për ne që të krijonim marrëdhënie shumë të mira me çdo qeveri këtu, në mënyrë që të mund të bënim atë që donim. Një nga gjërat interesante këtu është që ndodhemi në një mjedis politik mjaft aktiv. Ne kemi punuar me shumë efikasitet me çdo qeveri sepse mendoj se çdo qeveri e ka kuptuar se puna jon, ajo që ne bëjmë, është në interes të Shqipërisë. Kemi pasur shumë më pak presione këtu se sa mund ta mendoni. Realized that what we're doing is in the interest of Albanians, and so we've faced far less pressure from government here than you'd think. There's been a big change in government over the last few weeks after a long tenure of Sali Berisha. Do you believe that the new government of Edi Rama will have an impact in your activities, and if so, how? Well, it surely will have an impact because of what I just said. Every government has an impact, and we will have an impact on every government. Po, sigurisht që do të ketë ndikim. Ashtu siç e thash, çdo qeveri ka një impakt dhe ne do të kemi impakt në çdo qeveri. Pra, gjëja e parë që po ju them, dhe kjo është mjaft interesante, kalimi nga një qeveri tek tjetra për ne është pa mëkate. Not what people would expect. So in the few days I've been here, I've met with most. Brenda kohës së shkurtër që jam këtu, jam takuar me pjesën më të madhe të ministrave. Kam kaluar mjaft kohë me kryeministrin dhe presidentin dhe kalimi ka qenë pa mëkate. Së dyti, duke qenë se kam punuar për qeverinë e Shteteve të Bashkuara, mendoj se qeveritë e reja kanë një energji në vetvete. Ata duan të arrinë të realizojnë gjëra. Mendoj se kjo është gjë e mirë. Është e dobishme. Së treti mendoj se hapat e parë që ka ndërmarrë kjo qeveri në zhvillimin e sektorit privat kanë qenë pozitive. Pozitive ndaj nesh, pozitive në përgjithësi. Në fund, do të thosha se në fundit nuk është çështja se sa të mira janë idetë, por sa zbatohen. In the end, it's not about how good your ideas are, it's about execution. Kështu një nga ndryshimet e mëdha të kalimit nga opozitë në majorancë është idetë duhen zbatuar, nuk duhet vetëm të flasësh për to. Testimi për këtë qeveri ashtu si për çdo qeveri tjetër është a mund të realizojë idetë e saj dhe sigurisht për sa i përket pikës së lidhjes midis qeverisë dhe neve, ne do të donim të ishim partner. The intersection of what government does with what we do, we'd like to be partners with them in executing those things. Are you satisfied with what you are seeing in the first few weeks of this government? I mean, we know that who follows the day-to-day Albanian politics. I mean, there's been a big challenge in parliament, the boycott by the now opposition, the then ruling party. We've seen also some moves by the government to change some concessions that were given. I mean, there is here always a risk that whenever there is a change in government, everything comes to a halt and sort of everything needs to be reorganized. Do you have a feel that this is happening for perhaps too much
because of what you just said, the machine must go on right now. I mean, it's not time to look back, it's time to look forward. It is. First I should tell you that we intersect with a limited part of government. Së pari duhet ju them se ne kemi lidhje vetëm me një pjesë të kufizuar të qeverisë. Shumë nga gjërat që ju përmendët nuk lidhen me gjërat që ne bëjmë. Mund t'ju them se deri tani ne nuk kemi hasur në asnjë pengesë. Dhe bashkëpunimi për çështjet që kemi pasur, edhe në këndvështrimin e fondit dhe të fondacionit, siç ju thash, kanë qenë pa mëkate. Either from the fund's point of view or the foundation's point of view. Qeveria e re duket e interesuar për të punuar së bashku. Duket se ka një ide të qartë për të punuar me ne në një mënyrë pozitive dhe ne nuk kemi pasur eksperjenca negative. Por, siç ju thash, ne lidhemi për çështje të vogla në krahasim me çështjet që trajtojnë ata. You manage a fund now that is about worth 200 million right now, more or less. It sort of participates to the GDP of this country with about $2 billion. I'm sure you must have a pretty good pulse of where we're going here with the economy. What's the economic forecast for this country? Well, Së pari duhet t'ju them se unë nuk jam ekonomist. Right, but I mean, if you manage the money, I hope you're a good financier. Probably better than an economist. Right. So my answer, I can tell you, is based on our experience. Right. More from the bottom. Ajo që do t'ju them bazohet më shumë në eksperiencë. Ky vend nuk është si shkëputur nga bota. Është i lidhur me pjesën tjetër të botës dhe përballet me të njëjtat tensione si pjesa tjetër e botës. Evropa në përgjithësi përballet me presione. Shqipëria është ekonomikisht pjesë e Evropës, kështu që ajo përballet me këto presione sigurisht. Albania is economically a part of Europe, so it faces those pressures for sure. And so I think the economic environment is challenging. Unë mendoj se mjedisi ekonomik është sfidues, ashtu siç është kudo tjetër në botë. Cilido që mund t'ju thotë se nuk është kështu, nuk e di se çfarë ndodh çdo ditë. Nga ana tjetër, ekonomia e Shqipërisë po zhvillohet. Po zhvillohet me një ritëm të ngadalt, por mund t'ju them se performanca e bizneseve që ne kemi në Shqipëri është sipas projektimit ton. Pra po performojmë shumë mirë. Çka tregon se aktiviteti ekonomik i njerëzve ka progres. Which indicates that economic activity is continuing to progress. And so I guess, besoj se nëse do t'ju duhej të parashikoni të ardhmen, do t'ju sugjeroja se Shqipëria do të ketë progres në vazhdimsi. Ndoshta më të ngadalt se sa duan njerëzit, por do të jetë një progres ekonomik i vazhdueshëm, mbështetur në atë që shohim. Economic progress based on what we see. You talk to any entrepreneur in this country, and obviously, like in any country, but in particular, obviously, in a place like this one, they'll tell you, rule of law, they'll tell you about the infrastructure, and they'll tell you about the corruption. I mean, if you take these three segments of everyday life for any entrepreneur, obviously, this is a country that has a big challenge ahead of itself. In these three areas, have you seen any progress over the last few years, and do you believe that a lot more has to be done? Në radh parë këto tre pika përfaqësojnë vërtet problem. Sigurisht janë probleme të vështira. Janë probleme me të cilat ndeshet çdo politikan dhe çdo qytetar në Shqipëri. Ne jemi përpjekur që të strukturojmë investimet tona në mënyrë të tillë që të kufizojmë mundësitë për të ndeshur me to. Ne jemi përpjekur të kontrollojmë gjërat në mënyrë të tillë që të zvoglojmë, për shembull, rrezikun e korrupsionit. Unë mendoj se këto janë problem që do të vazhdojnë. Mendoj se janë serioze. Mendoj se duhet të trajtohen edhe realiteti i problemeve të tilla është se secili prej tyre është më shumë si udhëtime se sa destinacion. Njerëzit duhet punojnë për këtë në mënyrë të vazhdueshme, dhe pse nuk do ta marrin në mënyrë perfekte atë që kërkojnë. Duhet të jenë të përkushtuar për t'i marginalizuar dhe vazhduar rrugën, dhe gjithashtu çdo qeveri në Shqipëri duhet të jetë e përkushtuar për këtë. Dhe ky është një prioritet i madh i qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Let's talk about the fund and the projects that you have you've put in place in this country, because we have some examples about what you've done. I mean, the Tirana airport, you were mentioning it. It's the first impact that any traveler has with this country. But it's not just the airport, it's the shopping center. It's the passport and the IDs that people are holding in their hands. Tell us a little bit about how do you actually select the projects? What is it exactly that you want to do? And also, I think it's important to make a distinction between the fund and the other part of the foundation, basically, which is, one is for profit and the other one is for non-profit. I think there's an important distinction to be made there. So just starting there, basically we have two entities operating in Albania. Pra ne kemi dy organe të ndryshme që funksionojnë në Shqipëri. Fondi që bën investime fitimprurse dhe kemi fondacionin që bën investime jo fitimprurse dhe promovon zhvillimin në një mënyrë të ngjashme. Qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës na lejon që të marrim fitimet dhe gjysmat e
kapitalit fillestar të fondit dhe t'i kalojmë ato tek fondacioni për projekte të spikatura. Të dyja këto organe, të dyja funksionojnë dhe bëjnë projekte në një mënyrë mjaft aktive. Mënyra se si ne përzgjedhim projektin ose për të investuar ose për të dhënë fondin në një mënyrë jo fitimprurse janë mjaft të ngjashme. Ne kërkojmë gjëra për të cilat ekzistojnë disa kritere për sukses. Ne nuk jemi të interesuar që të kemi vetëm synime të mira. Ne duam të jemi të suksesshëm. Dhuruesit për shembull, të gjithë kanë synime të mira, por kur shikoni rezultatet e shumë prej ndihmave, ato nuk kanë ndonjë impakt të madh sepse është e vështirë të shndërrosh synimet e mira në realitet. Pra, na duhet të sigurohemi që do të funksionojë dhe ne jemi një institucion i madh. Ne gjykojmë dhe sigurohemi se do të funksionojë dhe së fundi, siç u përmenda edhe më parë, si mund të jetë ai transformues, më shumë se sa thjesht i suksesshëm apo vetëm për një grup njerëzish. Dhe nëse shikoni të gjitha investimet e fondit dhe nëse shikoni edhe investimet fillestare për fondacionin, duket që ne duhet të testojmë në një mënyrë apo në një tjetër. How can they be transformative? And if you look at all of the investments of the fund, and if you look at the initial investments for the foundation, they meet that test one way or another. And how do you make those investments, once they come to a conclusion, an airport, a shopping center, you name it, how do you make them sustainable? Because obviously it's easier to come here with a lot of money, I build you an airport, I'll build you a shopping center, but then eventually this stuff is in the hands of the Albanians. How do you, how much are you involved in trying to then make that a sustainable enterprise? Well, first I have to tell you Së pari duhet ju them se këto janë në duart e shqiptarëve që në fillim. Pra, zbatimi i gjitha këtyre është në duart e shqiptarëve. Ata janë çelësi i suksesit. Which was one of the keys to success here. Tell me about, you can't jump yeah, in, tell me about that a little bit, because it's very parachute into important. And I'm seeing this myself in this small TV station that we just started. Obviously the Albanian manpower, there's a lot of willingness, a lot of willpower, a lot of energy, but that's something sometimes is not enough. Obviously. And how do you transmit that idea that whatever they got then has to be has to then eventually walk on its own legs. Well, you're exactly right, because the initial elements were things that we couldn't. Keni shumë të drejtë sepse elementet fillestare ishin gjëra që ne nuk mund t'ja mësonim askujt. Shqiptarët donin një jetë më të mirë. Ishin të arsimuar mjaft mirë dhe kanë njohuri mjaft të mira për gjuhët e huaja. Kanë aftësi sipërmarrëse. Këto janë gjëra që nuk mund t'i mësoj askush, ose i ke ose jo. Pra, shqiptarët filluan me një sër gjëra që ishin të nevojshme për sukses. Por ne më pas na u desh që t'i trajnonim. Dikush e ka quajtur fondin shkollën e biznesit të Shqipërisë. Gjatë të gjithë këtyre 18 viteve kemi bërë rreth 100 investime. Pra, në një farë mënyre, ne kemi qenë shkolla e biznesit e Shqipërisë. Ne jemi përpjekur që të trajtojmë njerëzit në mënyrën më të mirë që kemi mundur, me njohuri drejtuese që kemi në Amerikë. Duke i transmetuar të gjitha këto, duke u përfshirë, kemi arritur që gjithçka të përkthehet në sukses. And that's transmitting that and being involved in the leadership of that is what has translated into successful entities. You brought some accounts of people who have benefited from your projects. Let's take a listen what they're saying. Në krahasim me ç'kemi qenë, ka filluar diçka që të ndryshoj për mirë. Do ta ndryshoj këtë biznes, do ta shpjeg prap, do doj se kam dy çuna, detyrimisht ata me kohën që është do ta bëjnë një birari. Me ndryshimin e zonës, me të bërë një pedonale, kam menduar që këtë dyqan në rrobash ta transformojnë duke kthyer në një restoran. Nëse do shkojmë në kuptim të biznesit dhe të aseteve të biznesit, unë them që si objekti është rritur vlera dhe do të rritet me një investim tjetër që parashikon ky fondacion të bëjë. Pedonalja tonë në krahasim me pedonalet e rrethave të tjera është mjaft e gjerë dhe ka boll hapësirë që në një pjesë të saj në gjithë gjatësinë të qarkullojë dhe makina dhe në pjesën më të madhe të jetë e bllokuar. Gjëja e cila ishte në projekt që në fillim, them që ajo do ndikojë shumë më mirë nëse lejohet. Me bamjen e kësaj pedonales, ka marrë një pamje krejt tjetër. Me krahasuar me përpara ka shumë ndryshim. 3 muaj para, 4 muaj kemi hapur, po ka mirë për 3 muaj shumë mirë. Mas shumë vitesh në Firenze të Italisë, vendosa që artin edhe shumë gjëra që kisha mësuar në Firenze, domethënë zanatin tënd të punës. Edhe visha me bani Shkodër. Duke pasur më shumë kalimtarë në këtë rrugë, bën të mundur edhe rritjen e klientëve për lokalet edhe bizneset e kësaj zone. Kena një partneritet të ri që është në ndërtimin e kësaj rruge ndërmjet Bashkisë Shkodrës, Fondit Amerikan të Zhvillimit
dhe shoqatën e biznesit. Mendimi i kësaj pedonale, ndryshimi i kësaj pedonale do të thotë që do jetë një zhvillim dhe një sukses shumë i madh si për biznesin, ashtu edhe për neve personalisht. Okay, so these are some of the people whose lives you have improved. Tell us a little bit about these specific projects that we've seen in the video, in the pedestrian area. Ajo që pat tani lidhet me disa projekte serioze për të përmirësuar biznesin në qytete dhe kemi bërë në Shkodër, në Korçë dhe në disa pamje që pat edhe në Berat. Dhe ideja e tyre është që të formojmë partneritet me qeverit lokale të bashkive, me biznesmenët vendas dhe fondacioni mund të japë mbështetje, jo vetëm për infrastrukturën, por gjithashtu mbështetje leadershipi, mbështetje biznesi dhe të transformojmë këto hapësira biznesi në vende që do të inkurajojnë njerëz dhe biznesi. Dhe treguesit e parë vënë në dukje se ata janë të suksesshëm, transformues. Dhe kur shkova në Berat për inaugurimin, erdhi edhe kryeministri me mua. Kjo tregoi qartë mbështetjen e tij dhe se sa të rëndësishme mund të jenë këto projekte. Last Sunday, when I went to Berat to inaugurate this new one with the board, Prime Minister Rama actually came up and joined me to do that, which I think was an interesting indication of his support and how important these projects can be. Your experience meeting everyday Albanians when you actually, again, arrived there to inaugurate a project that maybe before was a chaotic street with lots of cars and lots of pollution, and now we see the pictures of a nice pedestrian area where you have actually owners of shops that are thinking of changing their business because they know that a pedestrian area eventually is going to attract business, people. I mean, you've created an enormous amount of jobs as well. I mean, you must be very popular when you arrive in these places. We are popular. Albania, it's very interesting coming here. Albanians love Americans. Është mjaft interesante të vish në Shqipëri. Shqiptarët i duan amerikanët. E para, ata e vlerësojnë shumë atë që bëjmë ne. Ata e shikojnë ndryshimin e jetën e tyre. Dhe është mjaft e kënaqshme kur ecën në rrugë dhe e shikon se shumë njerëz ndihen mirë me atë që po ndodh. Vlerësojnë atë që ke bërë, të falenderojnë, t'japin dorën, duan të bëjnë fotografi dhe gjëra të tilla. Për rolin që ne kemi këtu në bord, ne nuk paguhemi. Çdo pjesëtar i bordit, përfshi edhe mua, jemi vullnetar. Ne paguhemi në këtë mënyrë. Marrim mirënjohjen e njerëzve për atë që bëjmë. So every board member, including me, we are volunteers. So